që ka 7-10 vjetë që përkujtohet, mos harojmë që 9 maj është dita e Evropës. Sot ishte dita e Evropës, sot është dita e fitores milanazizmin, po. Dhe për te fitores, thjesht dita e fitores milanazizmin, ishte dita ku në një farë mënyre Evropa në distancë pa veten që doli nga konflikti më i madh që ka parë njerëzimi, të themi në i këtij rruzull, se do të luftuan, sa veta luftuan luftën e dytë botërore. Do mund të ketë parë një konflikt më të madh. Sa veta luftuan luftën e dytë botërore. Në qoftë se lufta e parë botërore, që ne e quajmë lufta e parë botërore, që e ndesh shumë vende e quajnë lufta e madhe, ne nuk e dimë për shkak që përgjithsisht vendet e Evropës e quajnë lufta e madhe luftën e parë botërore, sepse ajo nuk është se ai vënë emrin luftë, çfarë po bëjmë, po bëjmë luftën e parë, se do ketë një të dytë. Ai konflikt u quajt lufta e madhe, lufta e parë botërore, pasi quajt lufta e parë për ta identifikuar, sepse ishte realisht një konflikt që përfshiu gjithë Evropën, shtetet që kishin gati 100 vjet paqe me njëra tjetrën, u hodhën në një konflikt të çmendur kundër njëri tjetrit. Dhe vetëm 20 vjet pas atij konflikti traumatik për gjithë kontinentin, rifillon gjithçka nga fillimi. Sa veta luftuan luftën e dytë botërore? Praktikisht lufta e dytë botërore e vërtet realisht vetëm lufta e dytë mund të quhet botërore. Lufta e parë nuk është botërore. Po, sepse u zhvillua edhe në Europë. Pamërsisht ka shumë ka dhe teatro jashtë evropiane, sa veta u përfshin në luftën evropiane. Lufta e dytë përfshiu praktikisht të gjithë globin. Luftohej që nga ishujt e Australisë deri në shkretëtirat e akullta për si për Norvegjin. Pra përfshiu Europën, Azinë,